Me Zotin Flas Shqip është një libër i cili në vete ngërthe ese përshkruese, historike dhe filozofike, në përmjet të cilave autori Palushaj na prezenton gjarjet historike të malsisë madhe, legendat, mitet, por edhe bukurite shumëta natyrore të këti vendi. Me këtë krijim që Palushaj promovoj sot në Bibliotekën Kombëtare Pjetër Bogdani, ai ka dëshmuar edhe njëherë se në udhën e krijimtarisë letrare nuk është i rastësishëm, kështu pohoi redaktori i librit Skënder Demali. Palushaj ka krijuar individualitetin e tij, herë si narrator në zjarjesh e episode shjetësore historike, herë si pejsazhist i mrekullive natyrore të tregës së veriut shqiptar, duke i mveshur ato me një disë filozofik të parënduar. Për librin foli edhe rektori Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina, Marian Demaj. Si pas Demajt, ky libër është e jetë rëndësishëm, duke qenë se a i arrin të prejkë, si çështjen fetare, ashtu edhe atë kombëtare. Që nga sëtë, sirtarët e bibliotekave shqiptare do të kenë në përberin e tyre edhe një libër të një kalibri të lartë. Libri Me Zotin Flas Shqip prek një çështje sa fetare aq edhe kombëtare, të cilën autori e bë në pa qysh në titull. Në emër të kryeministrit të Kosovës, foli edhe këshilltari i tij Jahja Luka, i cili në këtë rast nuk foli për librin, por për autorin. Erdhë profesori, kërkoj takim, unë nuk e njisha. Unë jam edhe këshilltari i kryeministrit edhe për diasporë, apo ju kërkon një profesor nga Amerika. Edhe shumë njerëz vinë nga Amerika dhe bëjnë kërkesa të ndryshme. A e dini kërkesën e profesorit, pa me na sjellë shumë betore në Amerikë. Ndërsa autori librit Me Zotin Flas Shqip, Lulash Palushaj, deklaroj se promovimin e këti libri në Prishtin e kishte si obligim. Ne gjithë jemi të vetëdijshëm se që besime kemi në botën shqiptare. Ndasht, të lutem i Zotin, edhe qkojmë në kish, edhe qkojmë në gjami. Si ata vetë të besimit musliman apo islam, si këta besimit katolik, si ata besimit ortodoks ose bektashian. Po qka? Unë prapë më ledhi shqiptar dhe për shqiptar dhe nëmni shqiptar. Dhe me fishtën e malë për përfundoj, por kus kisha dashtë marrë dhe fjallë? Thot në një vend, thot ka marrë koha që malsin e male ose do të slavizohet ose do të hanë Amerika. Në 430 faqet e këti libri, ju do të mund të gjeni historinë dhe gjeografinë e malsisë së madhe, zakonet e lashta të malsorve, por edhe bukuritë përallore të natyrës së këtyre viseve.